Shkatrohet tërësisht godina e kompleksit jon në zonën e ujit të ftohtë në Vlorë 3 ditë pas shpërthimit me tritol. Të dyja godinat që mbijetuan shpërthimit me 300 kg tritol të vendosur në 1500 vrima të hapura në kolonat e betonit, me zitën e së shtunës u rëzuan gjatë ditës së sotme nga fadromat dhe matrapikët e inspektoriatit ndërtimor urbanistik kombëtar. Kolonat e padëmtuara nga sasia tritolit të gjatë ditëve të fundit janë kuputur nga një ekskavator që ishte i paisur me një gërshër e cila arrinte të kopuste në brendësi të objektit kolonat e kompleksit jon. Për gjatë gjithë kësaj kohë në krye të këtij operacioni ka qëndruar dhe kreu i NUK Zydi Dajti, i cili ka drejtuar brigadat e punonjësve e lidhur me rrëzimin e kompleksit jon. Ndërkohë që punëtorët kanë nisur në pjesën e shembur totalisht të largojnë inertet e pallatit me qëllim pastrimin dhe rehabilitimin në gjendjen e mëparshme të zonës. Pritet që pikërisht në trualin ku është ndërtuar pallati në pronësi të Gjuvi Sargjit dhe Gjaferi Sufit, ky i fundit vjerri i kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha, do të ndërtohet dhe shtetitoria e qytetit të Vlorës. Kreu i NUK Zydi Dajti ka deklaruar nga ana tjetër se tashmë me shembin e plot të godinës 8 katshe, pastrimi i zonës nga inertet dhe hekurishtet pritet të kryhet brenda 15 ditësh.